Sot që shëndit shumë dhe qanë për mua, se këse do të më ka përnotuar një milioner për fundjavë dhe për përshqitri që të hajbuk. E i kam pregatitur një tjepër të mbushu me oris, një salat me rukolla, domate, mozzarella. Kjo vajza njëzë është ajin është e mrekullueshme, kam bi 2 orë që për qekë të këngë, më pëlqen shumë. Më ka marrë shumë kohë ky gatim faktikisht, ka 4 ditë që e sjell ndërmend se si do ta përpunoj, shpresoj ti pëlqej atë milionerit. Ju uroj gjithë një fundjavë të këndshme dhe ushqeni bukur dhe qeshni pak nga çu by the way, se nuk bien dot zarat se shbesh. Unë kuptoni? Hajde, tungë.